Përshëndetje të ndëruar shikuesin me edicionin e lajmeve në radio televizionin e Kosovës. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani po qëndron në Bruxelles. Osmani do të pritet në takim nga sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg, si dhe më pas do të mbajnë konferencë të përbashkët. Presidentja do të ketë takim edhe me kryetarin e komitetit ushtarak të NATO-s admiralin Rob Bauer. Sipas njoftimit të presidencës, Osmani do të riafirmoj vendosmërinë e popullit dhe institucioneve të Kosovës për avancimin e rrugës drejt antarësimit të NATO, duke filluar me programin e partneritetit për paqe, forcimin e bashkëpunimit dhe bashkërendimit me aleat në veçanti për çështjet të sigurisë, mirënjohjen e popullit të Kosovës për rolin dhe kontributin e vazhdueshëm të NATO-s në Kosovë, si dhe për kushtimin për kontribut të përbashkët për paqe, stabilitet dhe siguri afatgjatë në rajon. Kryeministri Albin Kurti ka akuzuar aleatët e Rusisë përmes dezinformimit në fushën kibernetike po ndikojnë në procesin e normalizimit të raporteve mes Kosovës e Serbisë. Kurti gjatë samitit të partneritetit për qeverisje të hapur në Tallinn të Estonisë tha se këto veprime në Kosovë po intensifikohen. Në adresimin e tij në sesionin hapës të samitit tha se ndjehet i nderuar që është në mesin e tyre, veçanërisht në fillim të rrugtimit të Kosovës si antarja më e re e kësaj organizate ndërkombëtare. Kryeministri Kurti ka takuar homologën nga Estonia, Kaja Kallas, me të cilën kanë biseduar për situatën politike në vend dhe rajon. Ndër tjerash është diskutuar edhe për kontributin që Kosova mund të japë si antare partneritetit për qeverisje të hapur. Ndërsa kryeministri Estonisë ka thënë se shteti estonez i mbështet përpjekjet e Kosovës për antarësim në organizatat ndërkombëtare, duke përfshirë edhe perspektivën e Kosovës në BE. Kryeministri Albin Kurti gjatë qëndrimit në kryeqytetin e Estonisë ka takuar edhe zëvendës ndihmës sekretarën në detyrë të Departamentit të Shtetit Amerikan Allison Peters. Emisari i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajça ka njoftuar së shtakuar në Bruxelles me zëvendës kryeministrin e Kosovës Besnik Bislimin. Në takim është folur për përgatitjet e takimit të 14 shtatorit në mes kryeministrit të Kosovës Albin Kurtit dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Fokusi kryesor është se si të avancojmë normalizimin e marrëdhënieve, ka shkruar Lajçak në Twitter. Ndërkaq zëvendës kryeministri Bislimi ka thënë pas këtij takimi se Kosovës mbetet konstruktive dhe insiston në sigurimin e barazisë së plotë të palëve në dialog. Marrëveshja bazë duhet të zbatohet në tërsi dhe pavonesë. Plani rënditjes së drejtë dhe i balancuar është thelbësor, ka thënë Bislimi. Sot bën 33 vjet që nga që shpallja e kushtetutës së Republikës së Kosovës e miratuar në Kaçanik. Kjo kushtetutë ka fuqizuar ligjërisht deklaratën e pavarësisë së dy korrikut. Shpallja e kushtetutës së Kosovës është bërë në Kaçanik më 7 shtator 1990. Në 33 vjetorin e kushtetutës, kryeministri Kurti ka thënë se kushtetuta e Republikës së Kosovës u miratua duke u mbështetur në traditën demokratike shekullore përparimtare e liridashëse të kombit shqiptar, si dhe duke u mbështetur në luftën çlirimtare. Përmes një postimi në Facebook, Kurti ka thënë se ajo e shprehu vullnetin politik të qytetarëve të Kosovës në fillim të një dekade luftërash në Jugosllavi, një 10 vjetësh nga i cili Kosova doli e çliruar nga Serbia pushtuese, fal rezistencës së popullit të saj dhe luftës së drejtë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës të mbështetur nga aleatët. Paradhomave të specializuara në Hagë vazhdon sot dëshmi zyrtari organizatës Human Rights Watch Frederick Abrahams në gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit e Jakub Krasniqit. Dje gjatë dëshmisë së tij, Abrahams ka pretenduar se pjesëtar të UÇK-s kanë kryer krime, ndonse është shprehur se për këtë s'mund të akuzoj asnjë individ konkretisht. Ndaj tij kanë reaguar mbrojtja e Thaçit dhe Veselit, të cilët kanë kërkuar që Abrahams të ofrojë shënime nga intervistimi i viktimave, por ky i fundit ka refuzuar. Ishte kjo tëra për këtë edicion të lajmeve, ju falenderoj për vëmendjen, miru pafshim.